Jemi rikthyer në pjesën e dytë të këtij emisioni. Ish ministri I Mbrojtjes, një nga themeluesit e rëndësishëm të Partisë Demokratike I viteve 90, domethënë themeluesi kuptohet. Arben Imami do të jetë me mua sonte. Arben, faleminderit që keni ardhur. Mirëmbrëma. Dhe Arjan Curri, analist, pedagog. Mirëmbrëma, faleminderit. Zoti Imami, opozita humbi, apo jo? Po, vazhdo. E prisin këtu humbje, dhe përse humbi lulizim Basha? Tre pyetje. Pyetje së pari ka dhënë përgjigje ditën e martë kryetari I Partisë Demokratike që de facto pranoi rezultatin. Dhe tha që do vijojë luftën. Por nuk e cilësoj se cilën luft do të vjoj. Kjo është ende e paqartë. Nuk tha gjë. Për lojnë e luftës nuk tha gjë. Do më thënë, ishim bashkë, e kemi fjallën për objektin e luftës, nëse... Për objektin e luftës. A e prisja unë. Kjo është çështje... Askush nuk do të dëshëron të nga kjo pikpamje nuk e prisja. Sigurisht, si nga ne nuk e ka dëshiruar. Kurse, Në qovë se analizojmë, nuk ka asgjë të re, nuk ka asgjë të papritur. Zgjedhjet e 2021 shitulli janë vendosur në maj të vitit 2017 në korrik dhe në korrik të 2017-ës. Momentin që Zoti Basha mori përsipër pastrimin e partisë, shkeljen e statutit, çdo rregullit brendshëm demokratik të një partie dhe nuk u ndoshkua për këtë gjë, Në momentin mbas kësaj dhe mbas zgjedhjeve, kur Zoti Basha humbi zgjedhjet në mënyrë klamoroze, të turpshme, dhe me një fushat që nuk ishte fare lidhje me PD-n, dhe ishte në fakt një fushat pro Edi Ramës dhe kundër Ilir Metës, partia sërish nuk reagoi, kërkonte dorëheqjen e tij që I do të ishte krejt normale. Për më tepër, filloi një proces që ishte I pavlerë, ngrirje, shkërirje dhe partia zgjodhi të njëjtin kryetar. Nga kjo pikpamje, ishin të gjitha kushtet që të përsëriteshin të njëjtat ngjarje. Dhe në fakt, një pjesë e madhe e ngjarjeve u përsëritën. Ne jemi tashi në një lloj deja vu. Domethënë, u ngrit komisioni posaçëm, u ngritën anëtarët e partisë, votuan, ca u votuan pro, kundra etj., por në fund fare listën e ka bërë personalisht dhe individualisht kryetari I partisë. Pa u mbledhur asnjë institucion, e kemi parë, janë vendosur disa kryetar të grupeve të deputetëve në përrethe. Kur është bërë, si që ka shpjeguar, kam përshtypjen dhe këtu Zotin Ishani, kur është bërë, le temi miratimi I listës, është bërë me zë dhe pa figur, leximi I listës I cili është paraqitur mbas një ore në KQZ. Pra, nëse këtë radhë po themi u bë me demek një përpjekje për të thënë që nuk e po e bëj unë, po në fakt e ka bërë ai, është e njëjta gjë. Problemet janë po ato. Problemet u tha atëherë dhe po thuan dhe tani. Që po, jam okay shumë me këtë logjikë, jam dhe unë, por unë shpesh nga viti 2017 deri sot në studion time, për jashtë pjesën kur emisioni im është nuk ka qenë mbyllur, kam thirrur në studio njerëz të rëndësishëm nga leadershipi I Partisë Demokratike. Bashkë kemi qenë njerëm duket? Kemi qenë sigurisht bashkë. Të topi, kur ishte të topi, po. Në këtë emision kemi qenë. Në këtë emision, po nëse ndroj emri ky është, sensi nuk ndroj emri në emision. Po, në emisionin tonë kemi qenë. Dhe duhet të, unë duhet të ndarem, po gjithmonë jam dalur dhe duhet të rikëndroj të një moment. Ajo që, si pas me, ajo që ka ndodhë në 2017 dhe diri sot është një punë e liderit që nuk u largua nga Partia Demokratike vërtet dhe përfundimisht sa liberishës. Se në qofë se ju dedikoni të gjitha këto atribute, lulëzim bashës, atëre lulëzim bashës që nga njeri shumë I fort. Se Arben Imami, unë nuk mendoj që mund të largon dhe nga Partia Demokratike lulëzim bashës, Josefina të palin, mendoj se mund të bënd të këtë vepra jo. Lulli, më falë. Pra, të gjithë këta njerës, kajtë fuqishëm,
janë larguar me një qëllim të caktuar që partinë ta ketë ai dhe ju mbi këtë bazë ndoshta duhet filluar. Unë nuk e di, se politikisht pastaj operohet në mënyrë tjetër. Unë jam një gazetar, por unë këtë e shoh dhe duhet ta di. Është kështu apo jo? Në fakt, kjo mund të ishte një nga pikat e diskutimit, dhe sigurisht që të gjithë jemi të diskutuar. Jo, përmendet 2017-ën unë e kisha më pas. Por shmang nga më pas dhe e nxjerr tani sepse të thash më pas e mbyllim këto çështjet e përgjegjësisë një herë pastaj. Do kalojmë aty, por ju thoni që ajo që ka nisur 2017-ën është si thua sikur të ketë kapur një smundje pashrueshme. Po kështu po e po. Po tani kush e solli smundjen? Dhe kështu po e paraqesin dhe po kështu po e paraqet edhe Partia Demokratike, domethënë nuk fitohen zgjedhjet. Po dëgjosh, kuptimi është që Edi Rama manipulon dhe nuk fitohen zgjedhjet. Por, Ylli t'i mba më mëndë fare mirë vitin 2005. Në vitin 2005, këtu është lozur futbol nga bandat kriminale me koka njerëzish. Sigurisht. Ka qenë një ditë shumë e errët për Shqipërinë. Por, pse u bëhem mundur? U bëhem mundur se të gjithë ne nuk dyshonim që Sali Berisha të ndante para me Fatos Nano. Po, sepse Sali Berisha... Dhe nuk me ndoni... Ishte Sali Berisha që fitoj. Dhe, po, prandaj fitoj. Po fitoi pikrisht prandaj, edhe kundër krimit dhe kundër korrupsionit. Po, sepse ne të gjithë nuk menduam për asnjë çast, as kujt nuk i shkoi në përmend, që Sali Berisha apo kushdo pran ti ishte duke bërë para me Fatos Nanon. Që ju thoni që bën ky tani? Unë po them çfarë nuk mendonin për Sali Berishën. 2. Nuk i ka shkuar. Jo, nuk e bënte ai këtë, nuk e bënte. Nuk e bënte. Jo, jo. 2. Askujt nuk i ka shkuar në nërmënd, dhe sigurisht që nuk e bënte, do të thuash edhe ti, që të shiste vëndet për kandidat për deputet. Se para dhe këto, thua di? Kur shiten vëndet për kandidatet për deputet, unë nuk e di qëfar mund kërkohet pse shet votën një fshatar i varfër, i humbur, po themi në Barmash, apo në Lush të Tropojës, apo po të duash në një fshat të Labrisat, kujt duash ti. Më kupton? Pra, është ky reputacion, i cili nuk është krijuar rastësisht. Dhe nuk është se ja kanë ngritur kritikët e tij, se ja kanë thënë njerëzit edhe në sy, edhe në zyrë, gjëra të tilla, që ky është reputacioni. Nuk e kishte këtë reputacion Sali Berisha. Po si lind ky? Ky lind së paku, sepse ti shën në listë njerëz të panjohur dhe pa lidhje, kur nuk kanë lidhje, kur janë të panjohur, kur nuk kanë investuar në atë parti, dhe njerëzit që kanë investuar në parti largohen, atëherë lind pyetja, cili është mekanizmi që këta shkojnë atje? Dhe gjitha këto arsye bëjnë, po unë do thoja që ka një gjithë, këte ka kuptuar paranesh, Ylli, e ka kuptuar shqiptarët paranesh. Po da vëshëre, dy vitet e fundit, gjithë shka, gjithë humori që bëhet në për web, gjithë humori është humor me Lulbashën, askush nuk e merr më seriozisht. Dhe ky është një problem shumë serioz. Më thënë drejtë mua më kanë thënë, nuk dija ma bën dot një favor kështu miqësisht, që ditën e enjte tek ju ka pasur një moment shumë interesant. E reaguan këta, po unë futa reklamën aty se. Po ti bëre mirë që futa reklam, po nuk dija, mund të ma japësh. Shuri ishte. Meqense unë nuk e kam parë, mund të ma bësh këtë favor që ta shikoj them. Në fund do ta futim. Në fund. Kur ta mendosh ti? Apo jo. Po edhe do më japësh dhe mua një 2 minutë të sqaroj se... Jo, po të mos e fudim. Se atë ditë nuk po sqarohesh dot nga që nuk po flisim dot, po. Se po qeshni. Po nuk është me gjithë respektin zot Imami, nuk është vetëm pra kur fola un për luftë, nuk fola vetëm për luftën që do bëj Basha. Që do bëj Basha. Kur thash tani fillon lufta dhe pastaj fillova po qeshnim. Po. Ishte për luftën e shumë fisht, domethënë Basha lufton kundra Ramës, ju luftoni kundra Bashës, mbështetësit e Bashës luftojnë kundra jush. Ata që mbështesin e Bashës luftojnë me njëri tjetrin. Pra, kur thash të hënën fillon lufta, fola për një mishmash të shumë fisht dhe për një luftë shumë dimensionale. Mendoj që e ke gjetur shumë bukur këtë. Po, sepse njerëzit menduan që ishte vetëm për një fjali të thënë nga Basha. Ishte dhe ajo, por jo vetëm aq. Sinkronin ton ishte. Domethënë, që tani fillon. Madje uni thash dhe kullurit, thash. Tani fillon ti të hënën i thash. Edhe nuk e dia kuptoi me kulluri, se kishte edhe një lloj gjysmë ngacmimi edhe për se unë ngacmoj të ftuarit kur vinë. Shumë mirë bën, edhe që dhe sigurisht që lufta politike... Pra nuk është vetëm për Bashën që kemi të qartë. Jo. Në fakt është shumë pak për Bashën. Aq sa i takon, besoj. Po aq pra aq, do të thonë ishte pjesë. Me kujdes, jo. Pjesë një lufte nuk përpiqem ta kaloj masën, jo. Sigurisht që do të ketë një përplasje, por erga omni contra omnes.
do thoshte një filozof i madh. Do të thonë, të gjithë që luftojnë kundër të gjithëve. Me pra të luftë kisha dhe pastaj filluam na kapja ajo qeshur që na kapi. Kam përshtypje që atëherë duhet jo kanë keq kuptuar këtu në studio dhe mas edhe gjëra, kështu që unë bëra mirë që ta funksionoj gjithë asaj rrugë. Po, nuk ishte vetëm kaq. Sa edhe kulurit. Mirë, pas emisioni. Kjo është një luftë normale, e kupton? Kjo është një luftë normale. Unë fola për luftën, problemi themelor është, për luftën, problemi themelor është lufta tashti, e madhe, problemi është madhe pra agresorja, jo kjo luftë trashëgimisë, po megjithatë kur do të vrada mua do ta themelor është. Do ta pyes zotin më pas. Çfarë lufte po vijon Basha? Kjo është pyetja. Sinkronin të lutem një herë, ja le ta futim pjesën jo, pjesën ton, po pjesën e po. Lulzim Basha thotë që do të vazhdojmë luftën deri në fitore. Ja edhe një herë të lutem, se unë ja paraqita atë. Atë gjithashtu. Kushdo që mendon se do të dorëzohemi nuk na njeh mirë. Ne do të vazhdojmë betejën me gjithë fuqinë tonë. Ne do të vazhdojmë të luftojmë me gjithçka për demokracinë. Ne do të vazhdojmë të luftojmë deri në fitore, sepse misioni ynë është më i madh se gjithë ne. Ky ishte me ajo që ka Basha tha në daljen e ti të parë, po a i ka dalë përsi prapë të makina sot dhe ka thënë gati të njëtë një. Po. Dhe brenda, si pas pjesë e të rëndësishme të shtypit, e cila është edhe afer me Bashën, deklarohet që nuk do të njifen zgjedhjet në 25 prillit. Unë ka përshtypin që ka thënë që nuk do të njihen në të ardhmen, e përparme, është koha e foljes, dhe që në këtë ndërkohë do dalin në përrethe që të mbledhin evidenca, prova, apo jo? Po, do dalin të mbledhin prova, nuk do të njofim, dhe do dalin të mbledhin prova. Në fakt duhet ishe kundër, da? Në fakt duhet ishe mbledhur prova dhe pastaj të mos njihen. Pra, derim sot, jemi të deklarata që zgjedhjet janë njohur, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka dhënë, prova nuk ka, jemi në gjendjen e njohjes së zgjedhjeve, mbas deklaratës së ditës së martë. Kurit të sqarojmë një moment shumë të rëndësishëm për raportin e zotit Imami. Zoti Imami vijon të jetë antar i kryesisë së Partisë Demokratike. Jo, nuk jam. Nuk jemi. Ka 2 vjet që jam në Kongresin Anzor jashtë të gjithëve. Ju nxori dhe edhe nga Këshilli Kombëtar. Po, nga çdo. Por zoti Imami nuk ishte te ajo pjesë, se tani mund thuhet ajo që ore ikët ju ikët aty dhe ju përdori edhe Rama, po zoti Imami nuk ishte te ajo pjesë që shkoi dhe u votuat, me gjithse edhe ata në të drejtën e vetë. Në drejtën e vetë. Absolutisht, po. Por nuk ishte. Mirë, po. 8 vjetë, rreth 8 vjetë, ka një treqe, besoj, nga politika, me sa baj më në tunë. Nga politika aktive. Keni padhur një diskur, një lojturi, para 4 vjetë kundër Bashës, dhe ta një këtë tur, po e përsëris një sërish. Unë në këto 4 vjetë, që të klasim, 2 vjetë kam qenë shumë aktiv. 2 vjetë dhe fundit, që kur Kongresin anëzori jashtë, nuk isha si të ndimoja, apo të ndikoja për përmirësimin e partisë, gjë që e kisha bërë 2 vjetë më përpara, dhe kam heshtur, kam pritur që do përëndia vend punët në barë. Mos ndoshta kritika se po flasim për këtë luftën e vogël, e atyre që thonë që ku ishit ju në momentin që Partia Demokratike ishte në fushatë dhe nuk kontribua, dhe tani që mbaruan zgjedhjet dhe ne humbëm, fillua të sërish diskutimi në Bashkë. Unë kam qenë një antar i partisë dhe kam bërë çdo detyrë që bën një antar partie. Nuk kam pasur. Deri aty. Bile pati konfirmim për të, jo për të ndihmuar zotin Imami, po pati konfirmim nga antar të rëndësishëm të Këshillit Kombëtar. Thoshin ne s'kishim detyrë. Antar të kryesisë. Nuk duhet i them, pra thon ata. Po a duhet t'ia caktoj kryetari detyrat për shembull, që ta bëjë punën? Në një Edi Rama i kishte të ndara të gjitha detyrat. Në mënyrë ndan detyrat. Shumë të përpikt. Secili bën detyrën e tij në një vend. Një simpatizant apo një antar i partisë nuk ka nevojë t'ia caktoj kryetari që të bëj fushatën. Po një njeriu të rëndësishëm. Të thash, pra brënda suazës një antari e keni bërë? Brënda kuadrit të një antari të thjeshtë partisë, si që mund, e kam bërë. Sigurisht që unë nuk isha asë një arsye të evidentohesh anë një mënyrë të posaqme, apo jo. Për deri sa kishte një fushat, kryetar partije, deputet, etjere. Mund të bënit në kanalit televizive, nësësi. Që antarë të rëndësishëm të kryesisë, i kanë kërkuar, me gjithë se s'kanë qenë në lista të shkojnë të punojnë, i ka thënë, po, do të themu dhe i ka lënë pa përdorur. Do më thënë, këtu nuk ka pasur nevoj në thelbë. Në thelbë nuk ka pasur nevoj për ne.
Domthonë, kështu është perceptuar nga ana e kryetarit. Jo vetëm kjo. Ne kemi bërë detyrën tonë qytetare. Kemi votuar për PD-n, miqt, shokët, familjarët. O zoti Imami, më falni se nuk është tetësore, më ul akoma. Po, ju nuk jeni i atij kalibri që mund të bëni politikën vetëm ke lagja ose si një antar i thjesht. Sepse ju sa herë të dëshironi, siç e dëshironi edhe tani, po, keni mundësinë të ftoheni për studio televizive. Apo jo? Ti mund ta kishe marrë zoti Rakipi edhe përpara. Jo, un po të them një tjetër që provova. Një minutë, jo, një sekondë. Në fushat nuk bëhet kjo. Jo, jo, në fushat nuk bëhet. Në fushat nuk bëhet. Juve dilni. Në fushat nuk bëhet. E mbështesni publikisht Partinë Demokratike. E mbështesni përpara zgjedhjeve dhe pastaj keni. Shikoj, njëri që u thirr për të seleksionuar fort dhe me mençuri dhe me aq mundësitë që ka ai me backgroundin me të gjitha ishte Gens Ruli, që nuk është këtu në studio, ja përmendim emrin sepse është një figurë shumë e njohur. Po, është figurë publike, po. Dhe unë i kërkova që ai të jetë në një emision dhe ta jo në këto momente. Por ky njeri u largua nga aty, edhe pse u ngarkua me një detyrë dhe vetëm për një frazë ndoshta, sipas meje, për një frazë dëshuar aty u largua nga domethënë nuk as nuk u kandidua. Se këta janë njerëz të rëndësishëm, Curri. Nuk mund të futesh. Jo, dakord, në rregull. Nuk mund të futesh në fushë. Ruli ishte aty. Ruli ishte aty dhe nuk ishte kandidat. Ishte një importancë kaq të madhe se pastaj do flasim edhe për rëndësinë më vonë dhe për importancën. A ka nevojë për leje se unë nuk e di, unë po e pyes zotin Imami. Nuk e di. Po ku ta bënin këtë punë? Edhe një herë. Ku ta jam këtu? Edhe një herë. Te ty. Çdo fushat, çdo fushat. Studio televizion. Kur vjen fushata, po unë s'do ta thrisje. Kur vjen fushata, se këtë se pyeste njëri jo. Mund të afriste Çani. Nuk përbente. Jo, nuk, nuk përbente. As, nuk mund të veprohet kështu politikisht. Nuk është asë ndershme të veprosh politikisht. Po mirë, është me ndershme kështu që është... përshme në basi mbaron gjëja, ju vetë anë i dilin sërish me të njëti diskurs. Edhe njerë. Ik basha, ik basha, ik basha? Jo, nuk kam thënë ik basha. Nuk e kam thënë basha ik. Për Doreqe, keni folur, apo jo? Po sigurisht, Doreqja është gjë tjetër. Pra në këtë kuptim. Doreqja është përgjegjësi personale. Në këtë kuptim. Përgjegjësi është përgjegjësi objektive. Unë bëj zgjedhjet, momentin që unë bëj zgjedhjet, në mënyrë natyrshme, perëndimore, po e dëshëm, ai që ka përgjegjësinë largohet. Bëhet analiza dhe jepet çfarë pati, çfarë nuk pati. Por përgjegjësia merret dhe ne kemi precedent kësaj natyre, edhe në Partinë Demokratike, edhe për te Partisë Demokratike. Përveç rasteve kur partia është thjesht parti e personit apo e familjes së tij, ose në një parti e vogël që po është po e kësaj natyre. Po nëse do ishte kështu për shkakun. Se dhe mund të jetë kështu. Çfarë shpresë ka që kjo të rregullohet? Tani un po shkoj në ekstremin tjetër pra. Atëre a rregullohet kjo nga studio televizive? Bëhet qartë në qartë. Çfarë veprimesh do ndërmeni ju për të larguar Lulzim Basha? Se në fakt edhe un jam gazetar, nuk kam lidhje fare me partitë. Oh. Por në fund fundit kur shoh që dy mandate, mandati i tretë e merr njëri që nuk është se ka krijuar në një qeverisje këtu. Po, ka bërë sikur ka qeverisur. Dhe ka gjitha problematikat e veta. Befas ai merr përsëri pushtetin, për tretë. Dhe unë shikoj që kjo është e çuditshme. Që nuk do të vi, duhet të vi. Domethënë, ne ju thatë asnjë arsye që të merrte mandat të tretë sepse ka qeverisur. Por ka një keq vendim politik të Partisë Demokratike me ç'kuptohet, që në qoftë se Lulzim Basha nuk do të njohë zgjedhjet, a i do të vjoj të jetë kryetar i Partisë Demokratike dhe ju me çfarë veprime do ndërmerni kja i të mos jetë kryetari i Partisë Demokratike? Ne këtu jemi në hapësirën publike. Jemi në hapësirën komunikimit publik. Po. Ne nuk imponojmë, unë nuk imponoj kënd. Jo, qa veprime do ndërmerni? Edhe njerë, nuk imponoj, nuk dhunoj, unë kam në këta hapësirë komunikimit publik, kam mundësi të flasë në mënyrë të arsyeshme për atë që është e mira e vendit. A mjafton kaq? Jo, nuk e di. A mjafton kaq? Jo, kaq kanë dorë. Kaq kam në dorë. Po kaq mjafton mendoj unë. Ashtu hidhu. Ku të vete? Aty pra, aty ku the që duhet të hidhesha unë përpara, hidhu. Po pra, hidhu. Ti hidhe mund tani. Po ja, ti hidhe mund. Do të thotë çdo qytetar i këtij vendi është i rrethuar. Unë po hidhem dhe po them, e vetmja mënyrë konkrete që është më shumë se sa një studio televizive për ta zgjidhur këtë çështje është ta sfidoni ju Bashën personalisht si kryetari i ardhshëm i Partisë Demokratike. Se kështu flasim në studio në gjithë ditën. Na bëj dhe meme me zonin Rakipi. Po puna është nuk zgjidhim gjë. Mirë. Bëhemi dhe virale apo jo? E kuptova çfarë. Zgjidhim gjë. Jo, po ne si jemi për atë punë. E kuptova çfarë. Atëre ti themi zotit Imami, e sfidon dot? Sfidon. E kuptova çfarë do. E kuptova. Të trajtojmë një aspektin logjik. Aspekti logjik është që a do të dalë dikush përballë Bashës që ta heqë. Themi që del më i miri në botë, del Bill Clinton dhe hum para Bashës. Prap nuk hiqet. Pra. Thelbi i problemit nuk është jo, tek. Nuk është ashtu. Mirë, ta dëgjojmë. Po, mirë, dëgjojmë gjithë ta kuptojmë. Nuk është këtu them unë.
Nuk është këtu. Po ku? Thelbi I problemit është, a mund të kuptojmë ne si shoqëri, që kur bëhet një dëm shoqërisë, personat që janë përgjegjës për dëmin, mbajnë përgjegjësi objektive për dëmin? Pra, po, kjo është rëndësishme. Po, po, kjo është, kjo është logjike. Pra duhet largohet. Kjo është arsyeshme. Jo, jo. Për këtë, këtë duhet ta them unë. Po ta thotë edhe dikush tjetër, po ta thotë edhe dikush tjetër, po ta thotë një grup intelektualësh, po ta thonë anëtarët e partisë, është rëndësishme. Mandej, si do të veprohet lidhur me zgjedhjet, sigurisht që do të shohim dhe do të veprojmë sipas situatës. E keni ju ambicien për ta sfiduar? Unë ambicjet e mia I kam të realizuar në jetë. Unë jam Arben Imami, edhe po të bëjmë kryetar, edhe po të mos bëjmë kryetar, unë po doja të isha bërë kryetar dhe të kisha pasur këtë ambicje e kisha bërë kur e nisa këtë punë, por edhe një herë. E po ky është plani I papërfunduar zoti Imami. Mundet. Ai duhet të kesh drejtë që është I papërqendruar. Po ajo që po të papërfunduar. Po ti nuk më le. Ju ju lëmë. Ai që po të them është që mbasi të shohim këtë hapësirë, të mbaroj kjo fazë. Na lejoni të mbaroj kjo fazë. Po dhe ai ashtu thotë. Edhe një herë. Mbaroj kjo fazë, do të thonë sikam mund zgjedhjet. Edhe një herë. Apo jo, janë dy faza të ndryshme. Unë do të jem thotë aty, por ne do ta vazhdojmë grupi. Po pra, po, kjo është një platformë pa emër, një platformë pa emër nuk qëndron. Grupi për PD-n. Po nuk është grupi, duhet grupi me një kryetar grupi. Kush është kreu I grupit, ta dim? Grupi për PD-n do ta vijoj këtë luftë deri në fund. Për fundi, po me po në fund duhet të nxjerrë një emër, sigurisht që do të përfshihet tani. Po padyshim që logjika të çon aty. Po pra, se ndryshe ajo që po them është tjetër gjë. Nuk po. Së pari një herë pyetja është. Le të shohim themi ne, mo gjithkohë pari kemi ashtu, problem edhe një herë. Ktu nuk është problemi a je ti më I mirë apo jam unë më I mirë. Unë kam bërë një gabim I cili nuk falet, duhet largohem unë. Dhe pastaj, po, a del ti apo del Ylli është një çështje që I mbetet partisë. Jo, jo. Jan ashtu dy, me të kërkuar, dy, me të lutur nuk e bën ai. Edhe një herë. Vetëm po ta jo me të lutur, jo. Edhe një, nuk ka lutur. Ka probleme të madhe se kaq, mendoj unë. Ore, ore ka. Nuk është lutur, nuk lut njëri këtu. Ne jemi grupi ne jemi... I Zotit Imami ka 4 vjet që bën të njëjtin diskurs. Jo, po pse? Jo pse, jo. Sepse njeriu që vendos. Sepse duan me, të mirën e Partisë Demokratike. Ata I lë edhe 40 vjet ta bëjnë atë. Njeriu që vendos. Vazhdoni edhe mbas 4 vjet është njëjtë gjë. Njeriu që vendos, sipas me, nuk është luzim bash. E po edhe kjo është e dyta që doja unë ta ngacmoja Zotin Imami. Të gjithë anëtarët e grupit nuk shkojnë deri në rrënjë. Unë ngacmova. Jo s'ta thosë. Dhe Zoti Imami nuk përgjigjet. Po jo vetëm Zoti Imami. Tani aty njeriu që merr vendime për këtë punë, unë kam folur për këtë çështje. Për Sali Berisht. Po kam folur, sigurisht. Unë kam folur edhe para 4 vjetësh tek ti. Kam folur edhe gjatë kësaj jave. Kam folur qartë unë besoj për. Jo po po s'është s'është një roman këtu. Mbas ju nuk i keni ndjekur, por kam folur. Jam I bindur që po të ishte vetë Sali Berisha do kështë të ndërën që. Mbas dy dështimeve të mëdha. Për shkak të staturës ti, morale dhe politike edhe intelektuale. Te e thesi artist pak. Po mirë, pse atëherë Zoti Berisha nuk I bashkohet juve zërit të grupit tuaj dhe ti thotë, qoftë edhe nga brenda. Për këtë pyetet Zoti Berisha. Po të marrim dhe nga ju një opinion. Pse nuk e thotë të pak të nga brenda që të rishë? Po ma lërë të vazhdoj, pra. Dakord. Ma lërë të vazhdoj. Atëherë, një. Unë mendoj që Sali Berisha e do më shumë Partinë Demokratike se do Lul Bashën. Ose do Lul Bashën sepse do të Partinë Demokratike. Unë mendoj që ky është opinioni jot. Imi, po drejt. Tjetër. Da të gjojnë njerëzit vendosin cili është opinioni më I drejt. Po. Unë mendoj që e do Shqiprinë, nuk mund të alësh këtë vënd, sepse tani po merret vendimi në këto 2 muaj, do të merret vendimi kush do qeverisin 2025, se po mbeti Lul Basha aty. Prap do të jemi në të njëjtën histori. Po nuk mjafton me kash pra. Nuk kemi mjafton me këtë. Po, ne do të ndihmojmë si bëhet në këtë botë. Si bëhet, si bëhet. Asgjë nuk mjafton në këtë botë. Jo, jo, mami ka një të drejtë të madhe sepse proceset duhet ishin të tilla në një shoqëri të hapur demokratike, në një parti me humbës dhe fitues që humsi I ka. Po kjo është shumë ideale zoti Rakipit. Jo, është ideale. Po janë ideale. Sali Berisha vetë. To janë ideale. Ai kur reale. Sali Berisha vetë është shumë ideale. Qeverisi dy mandate, jo, Sali Berisha vetë, qeverisi dy mandate, Dhe pastaj kur humbi u largua. E mos do ta bëj. Edhe duke qenë në qeveris. Nuk do ta bëj. Dërsa a, Imami thot një gjë që edhe unë duhet ngrihet shoqëria kundër. Duhet ngrihet e djathta kundër. Po do një emër pra, do një emër frymëzues. Jo,
Do edhe një emër frymëzues. Do dalin emra frymëzuese, mund të ketë. Unë besoj që emrin e kërkojnë ata që duan të rijë Bashat. Apo pa emër, jo, jo. Nuk është hapet procesi, procesi. Vetëm me emër. Dëgjoj. Vetëm me emër ikën Bashat. Kjo është, dëgjoj. Mundet që Bashat ikë vetëm me emër. Kjo është çështje praktike. Po pra. Tu dua të qëndroj unë. Po flasim për etikë politike. Edhe një herë. Po ku e kërkon etikë zonë imamit? Po flasim për një etikë politike të një vendi. Ku është kjo? Praktikisht, a ku është? Mbase nuk është. Detyra e çdo njeriu, e çdo qytetari, e çdo politikani është që të evokojë, të bëjë thirrje kësaj etike politike të vendit. Dakor. Ndoshta ai bën filozofi politike bashkë, bëjmë ne. Jo, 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 nuk është filozof. Atë jo, nuk do të jemi. Kjo nuk është filozofi politike. Është filozofi politike. Jemi sepse këta janë tani në fush me ida, në Kjo nuk është filozofi politike. Ti mund të kesh plotësisht të drejtë. Zoti Imami. Do të përgjigjem me që e bëri xhepin, zotëri jam. Ti mund të kesh plotësisht të drejtë që nuk e dëgjon një ri zërin e arsyes dhe si do veproni. Ë? Jo, jo, them kaq. Un po them ju dëgjojnë, thonë dhe dakord, por në fund nuk bëhet. Pse nuk bëhet? Sepse vetëm në mënyrë është ta sfidosh atë. Nëse nuk reflektojnë brenda Partisë Demokratike, kjo nuk bëhet. Mundet që do të nxjerrim një kandidat. Kjo po. Dhe prap nuk bëhet. Jo. Ta thash edhe një herë, jo. Po bëhet. Në çdo gar, po, në çdo gar ka fitimtar dhe tumbur. Po. Dhe askush nuk i fituar. Po të paktën ju shkuat gjithë deri në fund dhe i thoni njerëzve ose demokratëve, ne e bëm tonën. Po. Zorëm dhe imamin sfidam. Jo imamin, jo do mos. Për shembull, më qeni ju këtu. Për shembull, kullurin ku diun. Faleminderit. Ë po. Kadillin. Po, ne kemi mendim. Do të qof. Un ne po bisedojmë. Këdo qof. Do ta lësh teorinë, mos e unë bëj teorinë. E bëj teorinë. Kjo është ftesë, e bëj mirë dhe teorinë. Sipas me kjo është ti bësh tesë imamit për të humbur. Jo, jo. Sepse ai tha do presim proceset. Shiko, e rëndësishme është hapja, a do hapet Partia Demokratike, sepse imami të përmendi që ti ke të zbuar nga Partia Demokratike njerëzit më të rëndësishëm të saj. Jozefina të pallë. Po do marr me forcë, o zoti Rakipi. A do kthehen ata? A e keni forcën për ta marrë se politika është forcë? Me forcë nuk merret asgjë. Në rregull. Po mendove që merret me forcë? Po, vetëm me merret me zgjedhje. E po janë këtu kuptim pra. Jo, jo, siç janë participuar në numra të drejtë. Me forcën e numrave po them. Po unë kam ngul që forcën e ushtron dikush tjetër. Dhe ju dhatë një mendim tani si artist, jo si politikan. Jo, unë dhe zashtë dhe që Sali Berisha ka dhenë dyherë dorekjen, e dim, o e dim. E dim. E ka dhenë, jo ka dhenë dyherë, pas dy mandatesh umbi u dhatë dorekjen. A më the të kthejemi të këpyrëdja? Po. Po, bëm një gjep, kthejemi këtu. Unë mendoj që Sali Berisha e ka detyrë. Moralen dhe i partis. Unë mendoj që e ka detyrë institucionale, se është deputet akoma e asaj partie, të shprehet qartë edhe prerë. Gjë që nuk e ka bërë deri tani. Gjë që nuk e ka bërë. Dhe që duhet ta bëjë. Dhe pse mendon se nuk e ka bërë? Un po them që duhet ta bëjë. Jo, po nuk e ka bërë. Ti më thua pse nuk e detyron ta bëjë. Dhe unë mendoj që ai do vijojt mos e bëj. Un kam për detyrë të them, atëre përgjigjja është vetëm një. Të them që ai si çdo antar i kësaj partie, po pse po flasun? Unë flas në raport me... Unë flas në raport me peshën, përgjegjësit, vëndin që kam pasur në jetën politike të këti vëndi. Sa më e madhe përgjegjësia brënda Partisë Demokratike, aq më e madhe është përgjegjësia për të mbajtur një qëndrim të hapur dhe transparent lidhur me këtë çështje themelore etike. Nuk është çështja për të mbështetur Lulin, për të mbështetur Yllin, për të mbështetur Benin. Ktu është çështja në këtë parti një precedent pozitiv, shumë qytetar dhe politik që ka dhënë Berisha, do të respektohet apo nuk do të respektohet? Do të respektohet trashëgimia e Sali Berishës në këtë pikë apo jo? Ja këtu nuk jam. Nuk mos jesh dakord. Ja pse jam dakord. Po, ja pse jam dakord. Tani ju do të keni një aksion politik që Lulzim Basha të mos jetë më. Ai nuk ikën vetë. Do me thënë, ku umër 2 herë, umë 3 herë, umë 4 herë, aji nuk ikë nga Partia Demokratike. Dhe me ato i treguat ju, nuk ka ndar para me Edi Ramën, nuk ka ndar para me Edi Ramën, thatë, me Fatos Nano Sali Berisha, nuk ka bërë këtë, nuk ka bërë këtë. Nuk kam vërteta. Nuk kuptuat që ky ka bërë këto gjëra. Dhe kjo është arsye që ai nuk ikën. Po. Okej, atëre. Një nga faktorët, unë jam gazetar dhe më detyruar të them gjërat që po, unë mendoj, perceptoj për t'ia thënë shikuesit. Po. Dhe sidomos shikuesit demokrat. Njeriu që vendos në këtë pikë, sipas me, qofsh ai gabuar, gabimet e mia nuk i kushtojnë këtij vendi. Apo jo, Curri? Jo, opinione janë. Jo, janë opinione. Opinione kushtojnë. Opinioni im është që Sali Berisha opinionet tona kushtojnë. Dhe vijon ta mbaj në kryet partisë. Ju thoni që duhet shprehet. Nuk keni shprehet ti. Atëherë si do operoni ju, më tej? Çfarë si e rëndon?
neve do të vjojmë me ose pa Berishën. Jo. Ka ndonjë pyetje këtu? Juve ne do të vjojmë në këtë linjë. Ju keni 4 vjet që vjoni këtë linjë. Ne do të vjojmë me apo pa Berishën dhe kjo kjo nuk ka. Do filloj edhe un luftën kundër jush. Po, se për presion pra, po presion pozitiv. Po, ne kemi 4 vjet që bëni këtë diskurs. Patjetër. Ku është ky muhabet? Ku shkoi kjo histori? Si ku shkon? Çfarë rezultati prodhoi? Çfarë solli? Asgjë. Kështu mund të vazhdoni edhe mbas 4 vjetësh ju. Të njëjtën histori. Po, pse të duket çudi që të vazhdohet kështu mbas 4 vjetësh të punon? Po, duket fare çudi. Duket një çudi e madhe. Unë them që kjo historia juaj është një histori e papërfunduar. Nuk përfundon kështu. Është thjesht një diskur filozofik i bukur shumë. Po, po, dhe Partia Demokratike mbetet pa përfunduar. Në po, pra, pra të gjithë ngeli në llogoret e tyre. Deri këtu askush nuk e shkret. Deri këtu nuk ka asnjë diskur. Armën i pari. Deri këtu nuk ka asnjë diskur filozofik. Po flasim thjesht për politikë. Do me thënë, në politik, detyra e çdo vepruesi politik është të shprej pikpamjet e ti dhe të ballafaqoj pikpamjet e ti në një rend demokratik. Se nuk ka një analist i qartë të Curri. Shikoj, jo, të mbetemi në problemet dhe nuk mund të esenciale se pikpamjet e ta si vlerë në të vëmë. Shikoj, ngecet biseda, jo, zotë i mamit lutë. Po. Se mua më duhet që biseda të ecë. Ngecet biseda, në qofë se ne themi tani, lullëzim bashkë, nuk ka kushe rëzon, aty brenda. Këtu mbaron biseda dhe unë them, natë mirë, dhe u them shikuesve natë jo, mirë pa fillon biseda. Në emisionin tjetër. Tani një minutë, jo, nuk fillon. Ne gjetur mekanizmin. Tani shiko, në qoftë se një parti nuk bën analizën, zoti Imami më ndihni lutem. Ne nuk bën analizën e thjesht që aleatët morën nga 600-700 vota dhe Arben Imami u përjashtua nga partia. Josefina Topalli u përjashtua nga partia. Tjetër, nuk në qoftë se nuk bën këtë analizë dhe nuk hyn tek ky lloj diskutimi, atëherë është e kotë të diskutojmë themunë. Arben Imami diskutoi sepse do vazhdoi kështu. Po pse nuk është bërë kjo analizë? Jo, nuk është bërë asnjëherë. Është stërbërë si se bërë. Se ka bërë Partia Demokratike. Është bërë nga jashtë e ka fjalën. Është bërë nga jashtë. Nga jashtë, po pra. E bëjmë ne, bile ti e di që kanë frikë njerëzit tani thon emrin. Kujt ja thon? Përjashtoi Arben Imamin që më ka thënë që ka patur një ndim kritik ndaj edhe Saliut. Njerëz të tjerë nuk e flisin fare emrin e Saliut. Nuk na ka përjashtuar Basha, thoshin, nuk na përjashtoi Saliu. Nuk do të kështu. Pra unë këm ngull të ideja, të kjo ide, që njerëzit që të Partia Demokratike kam betur aq njerës, dhe i shdhen kjo pamje, zoti Curri, sa e shumë e thjesht, mund të rishë gjithmonë në pushtet aty në parti, por nuk fiton zgjedhje. Ylli, e di si është kjo punë. Nuk fiton zgjedhje. Ashtu e do, zoti Rakipit. E di si është kjo punë. Basi ashtu e do. Ashtu e do. Ylli, ashtu e do, thonë. Ashtu e do, më po më basë. Dhe pyetja e këtij është pastaj si e ndryshoni ju këtë? Pra kjo është. Se ashtu e do. Jo këtu jam atë, ok me ju. Ashtu e do më vllai. Unë këtu jam me Curin, domethënë Sali Berisha dhe Lulzim Basha kështu e duan këtë parti. Ju që e doni ndryshe. Ju që e doni ndryshe, si e ndryshoni? Ne do të propozojmë tona. Si? K. Si? Duke folur këtu. Merri emrin. Në ore fole do dalim në porrethe e do të bëjmë ato veprim. Ai fol ditën natë unë nuk të pyetë ai më folën se unë. Jo, fjala vlen më të shumë më tepër se çfarë. Po vlen fare në këtë. E dyta, neve. Zoti Imami në këtë vend vlen fare fjala. Mirë, më bëj një propozim tip, si mund të bëhet kjo punë? Juve. Nuk e dim se ne do ta më. Ah. Ose shikojmë këto filozofë. Në një shtet demokratik nuk ka mjet tjetër përveç se debatit. Unë nuk njoh mjet tjetër. Mjeti tjetër ndodh vetëm në diktaturë. Debati përfundon në sfidë me vota. Edhe një parti kemi, edhe Partia Socialiste kështu është. Debati, Parti Socialiste i ka rënë Bixha që ka fituar. Po i njëjta gjë, edhe Partia Socialiste do të sigurisht lider ka. Sigurisht ka direkt lideri. Po pa patjetër. Pra ju e keni fjalën prap gjithmonë që duhet dali dikush përballë. Kaq, e mora vesh, këtë e kemi thënë, i ka dal për shembull Bartkadill. Shumë mirë ka bërë që i ka dal. Shumë mirë ka bërë. Po. Vetëm ai apo do të shohim ti e do tani nga un. Po kur mund s'kam mundësi ti edhe ti takoj. Po mund takohemi prapë ne mund. Jo, publikisht mund të vi edhe mbas një muaj unë. Publikisht po erdhe këtu dakord. Jo, patjetër. Mund të vi edhe mbas një muaj. Do jesh. Unë mendoj që po duam ti trajtojmë në mënyrë praktike gjërat, duhet pikëspari që këtë njeri ose të pranoj dhe thot, më falni, kam humbur 4 palë zgjedhje, nuk e kam bërë me të keq, ka qenë si pata, nuk e bën më zoti Imami. Nuk do ta bëj. Nuk e bën atë. Mos e thoni më se mbani vetëm me shpresë kot. Nuk e bën as ai as ai vetëm me shpresë. Ose keni 4 vite që po kërkoni këtë. Un po diskutoj. Nuk e bën. Alternativat normale. Ose të cilin jam dakord me ty që nuk e bën. Nuk e bën. Se po të kishte për ta bërë, nuk do ta kishte bërë. Dhe nuk do fliste siç ka folur sot. Sot ka folur qëllimisht në atë mënyrë. Ai do të vijojë vetëm një luftë,
luftën për të bërë kryetar i Partisë Demokratike në muajin korrik. Në korrik. Nuk ka asnjë qëllim ajo. Që do dalin në përrethe, çfarë do mbledhi në përrethe? Në të drejtë. Përrethe kanë mbaruar zgjedhjet. Se nuk e ka të drejtë thoni ju. Që të fitoj kohë. Po patjetër. Vetëm ju do të shikoj. Ai të mos qeshni ai ka mos qeshni se pasaj radhës tjetër do duhet por një shtroni me atë që do vi. Jo, nuk për një shtroni. Mirë, dakor. Ky sa këtu luftë. Se pas ka ikë të drejtë tani themi ne ikë ti tani se do vim ne. Po ikë ti një. Jo, më vllati. Jo, jo, që ikë ti. Ai duhet kishte. Jo, jo, po. Po s'do mos ikën. Ai duhet kishte ikur. Nuk ikën, vlla, nuk ikën. Mbledhën. Pastaj në Arben Imami, sepse ka humbur ka rregulla nuk i kanë se nuk ishte i votës demokratike. E mirë botë demokratike. Tashti, nuk do ta bëj. Të mbaroj kjo fazë. Ka humbur 5 pala apo jo? Po unë kam humbur numërimin, nuk ka rëndësi. Quhet dhe kjo apo jo? Unë mendoj që duhet të mbaroj kjo fazë. Nga kjo fazë, edhe sikur të mos japi dorëheqjen, unë besoj që nuk deli fituar ndërsi. Apo jo? Si? Ai mban deli fituar nga kjo. Del shumë i fituar. I vetuar në Shqipëri, vetingu shqiptar dihet si bë. Edhe një herë. Të kesh Partinë Demokratike nuk është pak zotë. Edhe një herë. Si ka kjo është çështje fakti dhe këtë nuk po diskutojmë tani. Unë po them që nëse nuk të rriqet për arsye dhe etik të politikanit, gjithsesi kjo është një fazë e cila nuk i vlen atë, e dëmton atë. Apo jo? Thoni ju kështu. Kurse unë them i vlen shumë. Me modestisht ka që... Mjafton të jetë kryetari Partisë Demokratike dhe është goxha mirë. Mirë, këtë e di. Sa pa që fare asgjë. Këtë e di fare. Po, po mirë, t'ja themi njerëzve gjërat që janë. Po s'ka asgjë arsyeshme. Ai është për vetë ti shumë mirë. Po ku e kërkon arsye një? Por problemi është a janë mirë me qindra mira votues të PD-s? Mirë janë ata. Po të jenë të gjithë mirë, e kemi ne gabim. Në rregull. Po si vërtetohet kjo? Po ja, e theti. Jo, mirë janë, se po të ashtu ato të akshin marë, do të akshin zjerë. Dakor. Fakti që shumica... Gjofse ata janë mirë, fakti që shumica për mështesin. Gjofse janë ata mirë të gjithë, gjofse... Degët e Partisë Demokratike në përrejt e për mështesin. Gjofse votues Partisë Demokratike, kanë 8 vjetë që rrëpaten për të fituar. Po ata vetëm me një mënyrë pyetën, zotit Imami. Vetëm me sfidë. Zotit Basha. Po e ktheve pra po jo, pra aty aty do ju ngatë. Besoj që ta dashje për gjigje për atë se po ju lash. Mos më lodh se nuk kam lash edhe pas 4 vjetësh të njëjtën gjë do thonë. Zoti po si pas me po e vërtisni pak bisedën, shiko. Si ky sistem më drejt nga kaq ku do vetëm. Ka disa rregulla. Un po i bie. Jo po i bie mirë, po ka disa rregulla. Gara. Po. Në qoftë të ti un partia, se nuk po flasim që ka humbur garën partia e çandë. Edhe drejtave të njeriut. Apo jo? Po nuk jam kujt. Ka humbur garën partia për herë të tretë, për herë të parë në 30 vjet ndodh që ka humbur garën tre rresht. Partia Demokratike. Ti do të merrte pushtetin. Po, dakord jam. Dhe tani, kur ti humb garën, ke ardhur dhe pa garë në pushtet. 8 vjet më parë, pa pikë gare. Atëre ti nuk ikën, nuk ikën pra. Atëre mbaron filmi këtu. Dhe ju çurish duke u thënë po luftoni me Më një ideja. Tot me veten. Edhe një herë. Pra atë luftë kisha herën e kaluar unë. Pra, aty prandaj thash tani do të bëj luftë. Po thotë, është e kalifikuar. Atëherë si zgjidhet kjo punë? Ylli, në këtë botë gjërat edhe zgjidhen dhe nuk zgjidhen një herë para punës. Edhe mund mos zgjidhen. Një. Neve ka një kusht të keq ngjarjeve, kemi për detyrë t'ua themi qytetarëve, votuesve të PD-s, antarëve të PD-s. Para 4 vjetësh kemi thënë, po e lat këtë njerëz këtu në këtë mënyrë, të pa kontroluar, do t'i humbi zgjedhjet e tjera. I ka humbur me një rezultat identik. 73, 77, 63. 77 ka Ilir Rama sot, si që ka pasur edhe para 4 vjetës. Dhe po them që ky diskutim që bëhet sot, nuk bëhet për sot. Bëhet për mbas 4 vjetës. Do thua që ti do flasësh mbas 4 vjetës, nuk i dihet, edhe mund të flasë, edhe mund të mos flasë. Kursi i keq i ngjarjeve është gjithmonë një mundësi e hapur. Kursi i keq i ngjarjeve është një mundësi e hapur. Unë, Ben Imami, kam detyrë që në këtë vend kam 30 vjet që punoj. 30 e më shumë bile. Kam detyrë ta them atë që mendoj. Aq më tepër që u vërtetua me këto zgjedhje ajo që ndodhi. Po nuk po e përfundoni. Unë do të bëj të gjitha përpjekjet e mia. Nuk po e përfundoni atë që mendoj. Unë do të bëj të gjitha përpjekjet e mia, do të bëj të gjitha përpjekjet e mia që të realizohet ajo që duhet realizuar. Por, nuk është çështje e një individi, nuk është çështje e një personi. Kjo është një çështje më shumë se një individi dhe më shumë se një personi. Pse, po e latë kështu pse, në... Pse, një minutë, pse është çështje më shumë se një individi?
Po sigurisht se nuk është vetëm ime, është edhe jotja, është edhe zotërisë, është edhe zotërisë. Jo, kjo është. Ne po përpiqemi. Dhe një individ, një individ nuk të letur. Ne operosh më tej. Pra nuk lejon garë. Duhet të gjej një më të fortë, por kjo ti nuk më lë mua ta them. S'ka më të fortë. Atëra s'ka. Zbrit zotin do ai. Zotin zbrit kandidoi, po nuk desh ai tjetri. Jo ky. E rrezon. Si e rrezon, e rrezon. Me njerëz të marrin nga antikiteti shembull. Pas morën urdhër njerëzit më fal. Jo mos me nga antikiteti. Po nga ta marr. Po ti merr ta marr nga Amerika. S'ka lidhje me. Do nga Amerika. Po pse ti do marrësh? A do nga Amerika? Po ti merr nga Turqia. Nga Turqia ta marrun. Po merr. Kryetari i bashkisë së Stambollit e rëzoi. Pse? Se tani emrat nuk i di, fitoi zgjedhjet ai dy herë më dje. Tani ç'a ndodhi? E thot politika që era Platoni deri sot. Dije pak kryetarin e bashkisë që lejoi. Gaboi dhe lejoi Erdogani. Nuk e lejoi. Merr Vladimir Putin. Dy herë. Të dyja herë. Se një lloj është më. Një lloj është edhe për Edi Ramën. Jo. Edhe propozim. Ta marrun dhe Vladimir Putin. Po, Navalni zotri është hero dhe është më i fortë në kuptimin moral me që thot zoti Imami. Po se ç'a mund të bëjmë ju se keni një Navalin pra. Këtë po kërkojmë ne Navalnin. Po jo. Ku është pra si? Do një martir. Jo, po, edhe martir, pse jo? Dil. Një njeri, un. Po pse jo? Po mua s'u bështet njeri se do kësha dal. A e qytetari Po ti kisha numra do kësha dal, po s'u bështet njeri. Atëre them... A ta valni si ka numrat për të mundur Putinin? Navalni po shkakton protesta masive në Rusi. Nuk i ka numrat akoma. I ka dhe po i kryon. Dhe po e mbështet gjithë perëndimin. Juve po nuk nxorët një njeri më të fortë. Për të 10-ën herë dhe nuk është i vetmi argument, nuk Po s'ka përcyer këtë argument. Vetëm në herë, po nuk shkuat aty këtu. Edhe prap do bëni të njëjtin muhabet pas katër ditësh. Unë jam i njëjtit mendim Grupi, grupi jon, ju takon të gjithëve. Njerëzit demokracia, policia, aristokracia. Proceset e njohura këtu. Jo, proceset e njohura. Shtoj. Po më të rrim këtu ne. Edhe jo. Se ngacmojon më po do gjithë Evropën, në gjithë Evropën lindore, partit që hodhen shtyn komunizmin e hodhen poshtë. Gjithë shembujt që dham ishin shembuj E di më e di që kanë. E mbajnë, ti the mbajnë, mbajnë atë parti. Ylli, dhe Arben Imami, çfarë i Arben Imami? Partia Demokratike dhe mund të zhduket fare, nuk ka gjë. Kush kishte garanci në 1990 se do të binte komunizmi? Kishin rënë. Kishin ti? Jo, jo. Po nuk rrezuam ne atë. Kishin jo. Këtu ura u zgjua fundit komunizmit. Jo, kisha po. E rrezuan rrethanat. Po rrezuan të tjerë. Kishte rënë bloku. Ne ishim të fundit. Ashtu? Ne ishte premier. E dihet Ylli? Sepse komunistët mbetën prapë. Të bëj një pyetje Ylli. A e dije? Edhe djasa. Unë të bëj një pyetje. E dije apo s'e dije? Ja von shumë atë kur u bë, më vesh, nuk. Pra ju thoni që dhe kjo do vi pa pritur. Edhe një herë. Jo, nuk thash atë. Do vi dhe kjo në momentin që nuk e di. Nuk thash atë. Ajo që po them është që Zoti Imami. Ajo që ndodhi në 90-ën, askush nuk kishte sigurinë që do të ndodhte dhe do të mbylli siç u mbyll. Po si lidhet me historinë tonë kjo? Pra, askush nuk e njeh të ardhmen nuk e njeh historinë që vjen. Ne njohim vetëm historinë që ka shkuar. Historia është ciklike. Kështu thoshte Aristoteli i famshëm. Në fakt, dhe për përmbushjen e të njëjtave se e di unë mami, po vetëm me Aristotelin më beson se është vetë studius. Po ai thoshte nuk do aty kësaj bisede të Aristotelit e vazhdojmë pas. Mirë, në rregull, e vazhdojmë, po ideja është po supërmbushën disa kushte thelbësore dhe po su arrit një pikë kritike, nuk ka zgjidhje, nuk pritet kështu. Jo, po, të ndodhi vetvetiu. Pikë kritike më shumë se. Të fjali e ke thën tamam. Po pse të tjerë ato ti thashun? Jo, për mua. Në rregull, pra. Ashtu siç duk i thashun për ty. Unë për ty po i them. Ti, domethënë, drejt këtu kishe mendimin që unë si kam thënë. Pra, ne do të shohim, ajo e vetmja gjë që do të shohim, është që a jemi në një pikë kritike ku fjala ime dhe jotja vlen apo nuk vlen? Jo, nuk vlen. Nuk vlen akoma pra. Pse se skem nuk e kemi nxjerr një njerëz më important nga Basha akoma. Sepse një sfidë e importantë është Basha. Ish kryetari, po si mos është Basha? Po kur është Basha atëre kush është? Kush është pra? Më shumë, kush është më shumë se sa Basha? Ta them unë kush është. Po. Se morën shembuj të gjysëm diktaturave. Jo, kush është nga këta do vinë. Shteteve autoritariste edhe opozitave të tyre. Ore, kur opozita... Tu lufta është shumë interesante. Kur opozita nuk kap garë. Lufta është brënda Partisë Demokratike. Lufta është brënda Partisë Demokratike. Po, një opozitë nuk kap garën, nesër do të jetë do të fitojë një garë. Nuk fiton Putini. Kaq. Dhe ai nuk fiton. Po sigurisht, nuk fiton. Po nuk fiton, nuk e lë njerëj të shkojë. Kuptoni, ka filluar që tani, ë? Operacioni shpëtoni ushtarin Rajan. Që po e bëjnë? Folqësit televiziv të Edi Ramës në radhë parë, edhe tjerë me radhë. Ka interesa, ky vend ka rënë në duart e shumë pak njerëzve. Dhe
arsyeja që ka rënë në duart e shumë pak njerëzve politikisht, na shtyt mendojmë që situata është edhe më e vështirë dhe më e rëndë se çdo të ishte në një vend të thjeshtë ku një njerëz pas ka kapur Partinë Demokratike. Nuk është ai që e ka kapur. Ju keni thënë një deri tani zoti Imami. Kush do ta çliroj o zoti Imami? Kush do ta çliroj? Çdo njerëz ka kapur e dim ne. Kush do ta çliroj? Çdo njerëz ka detyrën. Po ti bën thirrje. Secili duhet bëj punën e tij. Unë po përpiqem bëj timin. Atëre, jo po. Ai sa mund të marrë sa di. Zoti Imami e bëri. Nuk e bëri si thirrje. Që thirrje sa zotit Sali Berisha, po bëri një thirrje tjetër, në formë tjetër. Që duhet shprehet. Njeriu që duhet shprehet vërtet në këtë situatë është Sali Berisha. Po se bëri asaj? Nuk të shprehet zoti Imami dhe pik. Mirë po, lufta... Kjo është një çështje që mbetet për të parë, kjo është çështje ditësh javësh. Mund dali fjalë aty, mund dali mua. Ore, mua... Kjo është një çështje për të parë. Nuk mund dali mua, po unë kam parë që ka ndodhur. Mirë, analiza jote të qonë... Po unë tani nuk jam aqë... Mua analiza ima më qonë tjetër vënd, mund t'jemi gabuar. Po unë tani nuk jam... Këtë jem në atë gjendje që të mendoj që Josefina Topallin dhe Arben Imamin ka larguar nga partia Luli Basha. Se bënd të do të vetëm, thori? Nuk... Këtu më baron bisedë. Nuk e besoj. E kemi bërë këtë bisedë para 4 vjetësh, nuk mund ta ribëjmë. Po jo, po aty fillon. Është një bisedë që kemi bërë. Po jo, po bisturia merret dhe shkohet atje i thuhet zotri. Çfarë do bësh ti? I thuhet thrit më atë. Nëse ka një konsensus, duhet se ky thotë kam unë këtë për vete. Ktu është historia. Dhe ju nuk, dhe kjo është një lojë pastaj. Ai do të dalë në përrethe, do mbledh provat. Provat pastaj se do dhe prova disa muaj ti mbledh ai. Po sigurisht. Disa muaj se ka frikë. Se ka frikë ti thotë ndërkombëtare. Po s'ka zgjedhjet kanë mbaruar. Ndërkombëtarët zgjedhjet kanë mbaruar. Ai nga... e ka pranuar. Ka frikë nga Saliu dhe nga Ilir Meda. Që ti njoh. Edhe ndaj ti di më mirë këtë punë. Tani. Po. Tani problemi është shumë i thjeshtë, zotri. A është e mundur këtu të çka është nga vjen kjo? Dhe kjo vjen pikërisht këtu. Nëse ti më mbush mendjen mua që Luli Basha, ty, Josefina Topall, Astrid Patozin, e gjithë ata që u larguan nga ty, ju ka dërguar Luli, atëherë Luli që ka njëri shumë i fortë. Po këta tjerët... Ai vetëm e Tiranës mund të ka dorë. Edhe një herë. Ndërsa partinë brenda bën çfarë doi. Po këta tjerët, mirë, dakord. Edhe Bujar Nishani nuk më thoshte. Po këta tjerët, kur rinte puna te Saliu, te Berisha është të gjithë po. Po këta, po nuk flasin. Po këta të tjerët, pse i largoi Ylli? Më thuaj, ka që ishte vetëm ai më mos e rrezoni ju. Jo, më jo, ne ikëm o, këta të 2021-shit, pse nga... se kjo vazhdo në pastrimin. Po sepse dopsohet dhe më shumë, dhe ka frike dhe nga të vejlit fare pastaj. Ju ishit dinozaurë të 2017-ës, arintë, i këtë ju të parë të mëse. Po këta nga... Po pse se këtë... Po që vide ka Sali Berisha me këta më? Po pse ju nuk e keni kuptuar që për të ndurë lëzimin do largohen të gjitha të... Me heshtje e miraton, o zoti Imami. Mi ka mirati me heshtje. Me heshtje, zoti Berisha e miraton këtë praktikë. Në qovë se, ore, pse nuk shpret? E diti, ore, a i mera i padin dhe thot gjera shumë që diqme. Polici filan thot në pogradec, bëri këshu. Dërko nuk thot një qere fjale për këtë punë. Unë mendoj, dhe ta thashe dhe njerë, për shkak përgjegjësive të mëdha që ka në të parti, për shkak se është personaliteti me madh që ka prodhuar ajo parti në këta 30 vjetë, për shkak të pozitës ti institucionale brëndan të parti, duhet shpret. Tjerat, dhe aji nuk shpre. Tjerat janë, kjo është çështje ti, nuk është çështje ime. Po nuk u shpre, vetëm një mënyrë, një mënyrë ka që ne ta komentojmë. Nuk është çështje ime. I shërben, këtu, kjo lloj situatë. Kaq. Në qoftë se nuk shprehet, është e miraton situatën. Kjo është e qartë, sepse kush. Atëherë në qoftë se miraton, ju s'keni asnjë shpresë. S'ka. Kjo është çështje tjetër. Po, ai ka. Kjo është çështje tjetër. Ajo është lotëri ti pastaj. Përveç iPad-it, ai ka edhe parë. Kjo është çështje tjetër. Dakor. Po, ky është i vetmi njeri, ndaj unë s'po. Ti po thën më fort, është i vetmi njeri që pak a shumë e ka pranuar këtë gjë. Të tjerët nuk ta pranonin gjallë në botë. Jo, se këtu nuk ka ndaj sekret. Në studion time, jo, më jo. Çfarë sekreti ka këtu? Do të thonë është e qartë. Do të thonë që këtë gjë atë është kodi. Mbas janë humbur dy palë zgjedhje. Po ti thirrje ne pastaj, po ta pranojmë këtu lloj fatalizmi. Ylli. Disfatizmi. Nuk e kam. Ylli. Ku ti flasën? Duhet vend po ndoshta mund ta kem dhe gabim, por duhet vend vetja në pozicionin e tjetrit. Të kujt? Domethënë, një minutë. Saliuta. Jo, më lejo. Do më thënë, në basë gjedhjeve 2017-ës, ishe zgjedhje dhe para, si kanë vajtur në gjarjet, nuk i di ashtë kush saksisht, unë kam pikë pamjen time, dhe problemi ka qenë ndryshe. Në basë gjedhjeve dyta, nuk ka më hapsirë.
Në qofë se në basë 2017, mund të kishte interpretime nëse duhet larguar ose jo Basha, nga pikpamja ime. Nga pikpamja tani s'ka farë. Tani nuk ka për mua. Po sigur të mos e largoj për? Si? Po sigur mos jetë kjo qëtu ati. A i të vazhdoj këshu në këtë mënyrë? Unë nuk po them se si do të veproj, dikush. Nuk jam mund askujt në botë. Unë po them opinionin tim për këtë çështje. Në 2017 ka qenë një situatë relativisht më e ndryshme. Relativisht më e ndryshme. Ka qenë të njëjtat gabime, por Partia Demokratike her pas here nuk ka treguar në i dashamirësi të madhe për demokracinë e brëndshme Ylli. Her pas here, ka ndodhur. Nuk, mos i bëjmë me kusure, këta një vetëm Bashën dhe Saliu. Edhe e drama nuk për demokracinë e brëndshme. Ku ti thua, bëjë dramës? E ka vrarë fare. Po, sigurisht. Por a i ka rënë në bigja që të jo, njëri jo, jo, autoritare të gjithë. Ka, një nësa kysë është asë autoritare, ka një diferencë tjetër, Ylli. Ka një, Ylli, ka një diferencë tjetër. Kur të dy palet janë keq, që të janë, më, mund tjetë dhe më keq, përfiton a i që është përfituar si statu kos. A i ka status quo në dorë. Do më thënë, s'ka po pra, Partia Socialiste e Demokraci, përfiton a i, kur s'ka dhe ky. Gjofse Partia Demokratike do të ketë demokraci, gjofse do të ketë bashkim, gjofse do të thirën gjithë njerëzit, gjofse do të bëjt bashkimi, gjofse do të thirën djemë të rinjë të kulturuar, dhe shkolluar, si usodhë në 2005-ën, të gjitha këto, bëjnë frym. Kur ka frym, kur ka frym, nuk vjedhen votat. Po frymë bëtë dakor në po... Nuk vidhen votat ka qëkollaj. Del fryma mbi votat si që dolin 2005-ën. E kemë, okej, po tani... Mos ta duan ata fryma në... Që të dolin për vota... Se duan ata... Po ti mbledhësh votat... Shiko, shiko, po ti mbledhësh... Kjo është një organizim... Atere... Unë i fari njeri që... E ti pse duhet da jam drejtje në Luzim Bashk? Që faktorët nuk i bëri një... Duhet bashkojmë me lesijin e gjitha... 100 e ca mi vota të lesijis që shkuan dem. Kjo quhet edhe pse me ligjmë, edhe pse ligjërisht është nuk ka problem, ajo quhet vjedhje prapë. E kupton, me indirekte, ajo quhet që këto vota kanë ikur. Pra votat kanë qenë të opozitës në krah. Që ky njeri duhet të ikë, sa më parë. Ka shumë arsye. Sepse ky nuk ka mbledh votat, nuk ka mbledh votat. Ylli, nuk ka gjetur një mënyrë të mbledh votat. Unë mund të të rreshtoj të gjitha. Por tani ose unë mund të të rreshtoj të gjitha arsyet dhe të diskutojmë me ne. Po Curri pak a shumë po thotë që nuk ka rëndësi përgjegjësia subjektive e tij. Pse bëri këtë dhe pse bëri atë? Këtu ka një përgjegjësi objektive, është shkaktuar një dëm i madh Partisë Demokratike në Gjatës. Ai duhet të largohet. Po i cili vazhdon të kërkojë? Dhe pastaj vazhdojmë analizat. Nuk ikën. E bëra këtë për këtë gjë, e bëra këtë nuk për atë. Nuk ikën më ndërmarrja. Asma nuk ikën njëri nga ndërmarrja. Asma analizën tënde nuk ikën. Jo, jo, fare. Ashtu është e vërtetë siç thotë ti. Vetëm me sfidant ikën. Po nuk ikën. Vetëm me sfidant. Pra. Të fort. Jo, as me sfidant, se ky ja fut kot tani fare. Ç'a sfidantim? Aty ul zotin, ë? A i thotë, këto e ka munë. Me sfidant. Ti shkon të yshte shtëpia, po nuk mund të. Po nuk ka sfidant, pra nuk ka sfidant, nuk të po them. Ka pas. Po s'ka më rëndësi, ja mu ky është sfidant. Kishte sfidë. Kishte themeluesit. Po duke e xhir jashtë nga jashtë. Nga themeluesit e Partisë Demokratike. Po çfarë sfidant? Kishte sfidon dot. Ku ka pun sfidanti aty? Po mirë në rregull, atë s'duam. Se sfidoi. Po nuk duam të më zor. Ore zoti Rakipi se ti më duket po më ngacmon mua. Ja, po të ngacmosh. Po duhet ngacmosh Imamin jo mua. Në qoftë se ata vëlla nuk duan, më nuk duan, më duan ta mbyllin. Po pra nuk duan. Duan ta mbyllin dyqanin. Po bolizëm keni thirrur mua, gatmoni. Jo, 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 jo. Jo, jo, pa. Po jo, nuk duan. Ne mi gazetar, nuk duan, më vëlla, duan ta mbyllin. Nuk duan mos zotri fare. Puni çepenat. Ç'a do të bëj? Kjo është pjesa jon thonë dhe pik. Qoftë duan të mbyllin çepenat, do ti mbyllin. Po ja nuk kanë mbyllur. Atëre, po do themu ç'a rrugë ka. Se, atëre, po do them, ideja që Partia Demokratike është aset kombëtare, këtu janë kohë. Atëre do të thotë që Partia është një lloj organizmi në duart e pak vetave, të cilët e përdorin për interesat e tyre dhe pasi duan ta mbyllin. Nëse dyqani do të mbyllet, dhe duan të ulin qepenat kush do të jetë atje. Jo, dyqani nuk mbyllet. Ka vetëm një rrugë. Edhe mbyllet mos si dyqan. Jo, jo. Mund të bëhet kjo së vogël. Partia e mandan më burr gjithë. Partia e ka mbyllur misionin. Kjo së vogël mund të mbyllet. Partia e mbyll misionin. Në një situatë kur vendi nuk ka opozit, jam gjithë historia ka vërtetuar këtë. Kur nuk ka opozit, kur nuk ka mundësi, do të krijohen mundësi të reja të shohim kush do të shkojë. Super, atëherë është kjo mundësi. Sigurisht. Në rregull pra. Sigurisht. Sepse ju mendoni se vetëm Partia Demokratike, do ta mbylli në këtë mënyrë një histori që e filloi në mënyrë të lavdishme. Po e mbyll po. Sigurisht që populli shqiptar se para se fundit. Populli shqiptar është më i madh se Partia Demokratike, më i madh se Partia Socialiste, më i madh se çdo lider i këtij vendi, më i madh se secili nga ne. Deri tani se ka treguar pra, se forcat të reja nuk dalin dot. Mbyten që pa u lindur. Dhe këta një se ka të reguar. Basë së kemi arritur një pinë kritike. Jo, jo, ju e një në dritë tuaj. Por ne, si gazetarë, dhe që kemi parë... Ju e dojnë të e apëndorë, por nuk e kam.
Po ta kisha në dorë, la jepja. Jo, më jo, po nuk e... S'ke si ta kesh, më se a i shtë lëshon në botë. Jo, jo, se se ka askush. Se a i nuk ka procesi, nuk ka garë. Nuk ka proces. Nuk ka garë. Ky është problem shumë, shumë delikat. Dhe ky sistem... Nuk e dim se si... Dhe ky sistem është garë, zotë imami. Po. Sistemi demokratik është garë. Po. Dhe po s'ka garë, nuk është sistem demokratik. Nuk është i til. Dhe këtu nuk kemi garë. Tani, Alat dhe Partisë Demokratike solën vota aq pak sa është shumë qesharake. Tani... Pjesë e projektit është. Pjesë e projektit. Projekti është vendosur në maj. Dhe duket që edhe me LSI-në, do me thënë... Projekti është vendosur në maj. Dhe 2017. Shkatrimi partive të vogla dhe përfshirë dhe LSI-në është bërë në maj 2017. Dhe me ndonë që e kam bërë të dyë. O, jo. Doli, e që... Doli qare... Ata e thanë... Fushata e tregoj. Ata ullën u morën vesh... Ata ullën të i mamë më ndëllë, dollën dhe dollën në shtypë që janë marë veshtë... Ju keni komunikim me Sali Berisha? Kam një komunikim normal, miqësor, për shka këtë... Po tani, nuk e komunikim ke mund të i bje... Qëfar ju thot për këtë gjë? Doktor... Nuk e pyes për këtë gjë. Qëfar e pyes në vetë për shëndetin? Ju më keni punu bashkë 30 vjetë, qiko, zotë i mami. 30 vjetë, pamvarsisht të oscilacioneve, nuk pyes njëri për këto gjëra. Po përse, duhet ta pyesni? Nuk pyes njëri për këto gjëra. Ju zoti Berisha, çfarë mendimi? Veprimet e mia, janë veprimet e mia, nuk kam pyetur asnjëherë asnjëri. Jo për veprimet tuaja, për mendimet e ti. Çfarë mendon ai për këtë gjë? Çfarë mendon më kaq se thotë çfarë mendon dhe ju jeni radhë dhe ju po duaj. Ta dim dhe ne mo. Tash mos bëj pyetjes si naiv. Kjo është një lojë që se... Jo, ata janë pyetjet e popullit. Mos më bëj pyetje si naiv. Jo, ata janë pyetjet e popullit. Po mirë, Rulli, ty për kur thoshtë ty çfarë thoshtë? Doktorja, i ka shkruar Rulli të gjitha. Rulli ka shkruar. Pastaj, ta themi atë shkrimin tënd, i ke shkruar. Qofse unë, skripta manent, i ka shkruar Rulli. Qofse, i ka shkruar Rulli. Do të jap dorëgjë. Qesh. Asnjëri nga ne, asnjëri nga ne jam i sigurt. Kemi punuar, kemi dhe respekt, kemi edhe detyrim të ndërshim për të. Nuk mund të pyesim, për deri sa... Unë nuk pyes, unë ulem edhe me shok të tjerë. Miq, pi një kafe, pi një gotë birë, një minut. Se keni këtë guzim të pyes një minut, një minut, një minut. Së është një pyetje e vështirë shumë. Se ndoshtë do të pyetur e i, dhe fillon procesi për të. Së është pyetje e vështirë shumë. O, zotë i beri, a më pyetet, apo do t'jepni për gjigje të dy, se si... Po dhe tua, nuk e pyes tua. Po një minut do të të shpjegoj. Miq të mi, shok të mi, deputet. Ulem pi një kafe, e di që është atje, a i di pik pamjet e mija, nuk e pyes, nuk e vëndë një vështirësi. Nuk kam, për qëfar të pyes, Ylli? Për qëfar të pyes njëri? Doktorin po të imi jo mikë tërë. Po këtë, përfshi edhe doktorin si një, unë e konsideroj mikë. Përfshi edhe doktorin. Si mund të pyes për një gjë, kur? Po njëri unë që kanë dorë të punë, po jo... Unë jam në një pozicion krejt tjetër. A i e respektoj pozicionin tim, unë e respektoj pozicionin tim. Po s'është në një pyetje e vështirë. Jo, krejta Dumën dhe Saljani, më burë. Po jo, nuk kam miqë të tjilë. Jo, më po them, po them, doktori duhet pyetur, vetë miqë duhet pyetur. Unë do t'a pyesja po disha në rëndin tuaj. Edhe unë dhe Curri, pa tjetë. Po, nuk ka në investisit madhe. Semi ka në ndisë në shumë. Jo, si do betë kjo punë, si do betë. Si do veprojmë. Mua betë kafene edhe. Po sepse kështu, digjo, zotë imami populli në përgjithsi është naiv. Dhe më të shkoj edhe pyesja, shkoj pyetë... Po sepse aty fillonë, zotë imami. Edhe njëherë, qëndrimet nuk janë me të pyetur, qëndrimet e kujdo janë publike. Ska si qëndrim publik. I ka thënë vetëm, do me thënë indirekt, e shtetur idea e mos njërës gjedhjeve. Dakor, do të shojmë, a do njërë. Dhe Basha është vënë i pozitë shumë të vështirë për këtë punë. Ashtu? Me shkuptoj unë, jo. Në kë Jo, ma ishtë gjithmonë dilema. Po, mirë, mbase nuk e lëmë bashën të ikim, o zotë imami. Ku e dim në? Se ne, unë për shëmbull, Dani, po bëjde një loj abstrakcione. Si gazetar që jam. Mbase nuk e lëmë bashën të ikim. Kush? Këta që thonë ju. Këta që tre që fjetë. Mbase nuk e lëmë, me thonë rria aty, s'ke ku ikën. Ku e dim në? Mund t'jetë dhe kjo? Da, vinde shumë keqë po të ishte kështu, për bashën. Dakor, po mbase është dhe kjo. Ku e dim në? Se ti mendojnë që bashë vetë komandohet në këtë punë, Jo, nuk e mendoj. Me nga pëlqyer normale dhe kaq. Sigurisht nuk mendoj. Atëherë nëse nuk e mendoni, sigurisht nuk mendoj kështu. Ose se lënë ose. Sigurisht nuk mendoj kështu. Un po të them që është një sistem i kapur. Po si do të shkapet pra? E para që e mbron Bashën është Partia Socialiste. Ti ke parë para 4 vjetësh si u hodhën gjithë kalorësit e PS-s për të mbrojtur Bashën në për studio televizive. Po më të gazetarët. Po pra po. Që po se sigurisht ai për Edi Ramën. Po po kanë interesat për Bashën. Mbrojnë Bashën. Edi Ramës i duhet ky. Po të gjithë e dim këtë. Kjo është e qartë. Pra kjo është një sistem, nuk është që është e personi. Si do t'i qajmë, pra? Ore dhe... Si do t'i qajmë, hajde ta luftojmë. Ore dhe Edi Ramës, kjo i duhet. Ose dini ju.
Po e dramës ku i duhet? Po sigurisht. E drama do një njeri qofse ne tjetër aty. Qofse do të funksionoj demokracia në Shqipëri duhet të funksionojë. Edhe ku i duhet e dramës se thotë gjithmonë i vodi, i vodi, i vodi. Duhet të funksionojë opozita. Qofse nuk funksionon opozita, nuk mund të funksionojë sistemi politik. Fakti që Rama ka bërë çfarë ka dashur, në këto vite është se ka ditur gjithmonë që e ka pasur në xhep opozita. Tani, okay, ky është një proces tani, zoti Imami, jemi në një proces, është procesi vështirë është, për ato që tham, që diskutuam e gjitha. Unë kam i pyetje të fundin, që ose nuk ka Curri, a duhet i një opozita zgjedhjet? Me si që përfunduan e gjitha, dhe a duhet ju në parlament? Nëse nuk i njef. Opozita i ka njohur zgjedhjet. Ditën e martë, opozita i njohur zgjedhjet. Ditën e djel, në orën 9, kryetari i Partisë Demokratike deklaroi që i fitoi zgjedhjet. Votat janë kutita, në fakt. I fitoi, jo, i deklaroi që i fitoi. Të nesërmen tha, janë pjesa tjetër. Këtu nuk është shtruar çështja e mosnjohjes absolute të zgjedhjeve. Nuk e ka shtruar askush këtë çështje. Nuk e ka shtruar kush. Që ka pasur manipulime, besoj që ka pasur. Uroj që nëse ka pasur manipulime, dhe nëse ka funksionuar, se nuk mjaftojnë manipulimet, duhet edhe dikush që ta ndjeki manipulimin. Nëse ka funksionuar Partia Demokratike për të kapur manipulimet, do të shohim korrigjime, po themi, të pjesshme. Dita e zgjedhjeve ka mbaruar, akti është kryer, krimi është kryer. Nuk shkohet mbas një jave, mbas dy javësh në vend krimit për të mbledhur provat e vendit të krimit. Votat janë numëruar, në proces mund të ketë pasur probleme. Nëse... Nuk them që jo, okay. Por askush nuk është kundër vend, askush nuk kanë zjerë një pavlefshmëri të, po themi qoftë edhe të një qarku, një pavlefshmëri të plot të dhënave të një qarku, për shkak të numërimit të votave. Pra, në qoftë se dita e votimit ka qenë e rregullt, dhe numërimi është i rregullt, mbetet ajo që është manipulim, i cili nuk është manipulimi drejt për drejt i votës fizikisht, por është manipulimi me mjetet e pushtetit që ka ndodhur. Si ati nuk e kanë kapur, me thënë drejt. Po, sigurisht që mundësit nuk i ka gjithmonë opozita për ta kapur, por kur opozita ngre një frym... Do më thënë manipulimet e tila nuk, marin, nuk janë... Do më thënë, numri manipulimeve zvoglohet, një. E dyta, kriminelet që i ke rrugve sot, stepen, mos tem që shpesher kalojnë sa ande i këte, dy. Dhe në qovë se ti e rritë në 4 vjetë, e ke pasur 26%, e ke 26% pjesëmarrjen. Qovë se ti mobilizon, frymzon, bashkon, të rretë, ti kalon nga 26 të 29 të 50, me 29, 50%, edhe me 28 ndofta, ti i ketë fituara zgjedhjet. Këtu bëhet fjalë, ky nuk e ka bërë. As para 4 vjetë, as sot. Ky i ka humbur zgjedhjet. Ky po të qëndroj, humbet zgjedhjet e tjera. Ky ka përgjegjësi objektive për humbjen e zgjedhjeve, duhet largohet. Analizat bëhen brapa. Por, tha Curri, mëse kështu ju duhet. Por, unë jo, thash dhe këtë tjetërën që në qofë se ju, grupi juaj, nuk nxirni një emër më të fuqishëm dhe më important dhe më të rëndësishëm, sfidus, kundër Bashës, kjo do ngele thjesht një diskutim tryesësh. Faleminderit për sugjerimin. Se kam unë na sjell historia këtu, këtë sugjerim. Jo, historia sjell, po s'është imja. Për partit që kanë garë. Jo, ka, gjithsesi, pra duhet një sfidant, ne nuk dim kush, qoftë edhe të humbi më, po ne nuk kemi një sfidant. Nuk ka. Ka pasur sfidant para 4 vjetësh. Dakor, pra, ish kryetari i partisë. Nuk ka rëndësi. Tani do prodhoj kjo, përpjekje juaj. Mund të vide në kjo përpjekje juaj do prodhoj. Se na mund të vi prapë, po ai tem tjetër. Jo, ai e provoi një herë, pra vetë si dalë deri. Ai vjen vesh në kostumin. Dhe vjen në kandidon provë. Provua një herë, u provua. Jo, nuk besoj. Nuk provohet ashtu. Pse mo disa herë mund të kandidoj? Po pse? S'ka të drejtë. Ai nuk ka drejtë kandidoj se u provua ky tjetri, është provuar i ka humbur gjithë zgjedhjet dhe qendron. Ideja është që ai nuk e rrezoi dot. Ai mund ta provojë dhe ai, po do bëjmë të njëjtin ashtu. Po nuk xori për pikë. Jo, ai vjen i shkreti, nuk ka rrezi, rrezoi. Po e thirrën vjen, mo vjen. Po dhe ky nuk ka rëndësi se merr pushtetin. Ky vazhdon në Zoti Curri. Ti jet aty? Zoti Curri. Po nuk prodhoi grupi Zotit Imami një sfidant më të rëndësishëm dhe më të fortë se Zoti Basha,
kjo do jetë një diskurs thjesht teorik i bukur shumë është, parimor, ke plotësisht të drejtë. Filozofik, por nuk do ketë asnjë lloj vlere. Po nuk është momenti ky për të shtruar. Po kur është momenti pra? Ke në parim, ke plotësisht drejtë. Kur ta mendojnë këta njerëz? Në rregull. Mbyllë. Lufta do të bëhet. Pa luftë nuk lufta thua do të bëhet. Se lufta do të jetë lufta, lufta do kryetar. Kështu tha dhe Zoti Bashë. Do jo, jo, lufta do të bëhet për zgjedhjet. Po po do gjeneral. Po thasë general. Lufta do të vijojë. Do general lufta. Do ta gjejmë edhe generalin edhe kapitenin. Gjeni general. Gati tha që do dal. Po doli dakor. Në grupin ton ka disa personalitete cilët mund ta bënin këtë gjë. Po pra, dakor. Atëherë do si dojmë ndryshe edhe ne këtu. Including përfshir Pa dyshim që edhe unë jam një nga këta personalitete. Po, po, po ka disa personalitete. Pra e shtrydhëm zotin Imami që na çoi deri këtu. Jo, nuk e di të rëndë. Po ti do jesh aty se s'ka kimin e mirë fjalës. Absolutisht do të shtrydhëm fare gjitha këto. Po nëse ka kandidat potencial, dua të ngul këmbë në një gjë. Për mua është shumë e rëndësishme dhe shumë e emancipuese për Partinë Demokratike që të reagoj parimisht për një njerëz që ka humbur dy palë zgjedhje. Pse? Marim, do futesh ti në grupin tim edhe tonin. Jo, një minutë, një sekundë, një do futet ty Ylli, jo ti. Mirë, Ylli merre. Më leo dhe 30 sekonda. Do të futet Ylli në këtë grup dhe ne do të paraqesim Yllin si kandidaturën tonë. Fiton Ylli 90%. Ko? Po Ylli e fiton. Ylli fiton. Po. Tashti, bëj një pyetje unë. Në qofë se nga gazetarët e doni këtë se... Më lejo të ambaroj. Doli dhe Emir Shkullaku në imonet. Do të më lejo është të ambaroj. Në gazetarët do e... Do të të lutem. Prit më prit. Do të më lejo është të ambaroj. Në kënajsi pra në emër duham. Po temi X-in, nuk po jap emër pra. X-in. Tha, me që jam unë Hasanin, Hysenin, Spiron, këtë duash. Pra. Dhe ky kandidat i Joni, po themi Joni, apo po fitoj, nuk është thjesht Joni, është një kandidat me gjërë. Pra, një kandidat nga një mizëri njerëzish që janë kundër kësa ideje, fiton. Unë betë zgjedhje dhe për të gjithshme në bas 4 vjetësh me Edi Ramën prapë. Po. Do të qëndroj? Po. A të vjenë të tjetër, pas të edhe... Jo, s'duhet të qëndroj, asë kënë. Po, pra, pra. A ma Partia Demokratike kalon një ngranajin e ngërësit? Po, pra, prandaj qështja është parimore. Prandaj është çështja parimore. Zvoglohet produkti. Absolutisht nuk duhet me një palë zgjedhje, një kryetar partije të madhe, Zoti Imami. Nëse nuk i fiton, duhet të largohet. Por, në qofë se mbetet çështje gare, Ylli fiton dhe bëhet kryetar partije, unë bez zgjedhje me Edi Ramën, dhe rifutet prap në parti, dhe rizgjidhet prap, bas 12 vjetësh në opozit, ne nuk i themi dot. Ylli i kse ke unë bërë zgjedhjet. Pra, kjo është një çështje parimore. Po nuk u angazhuam ne. Po e vendoset në statut. Po nuk u angazhuam. Po e vendoset në kushtetutën e partisë. Vendoseni në statut se kini as aty. Kanë qenë statutet të gjitha statutet. Po e vendoset. Po çka garanci e ke? A zbatohet statuti? Unë garancia është pastaj automatike. Zoti Imami, tani ky është një proces. Po. Procesi në Shqipëri është i pafund, që s'ka limite. Po. Por për mua, ju mund të ishit që nesër kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, por duhet një shenjë. Nga Zeusi. Edhe njëherë. Po se nga Zeusi zbëhet gjë. Unë asnjëherë në jetën time nuk kam ecur dhe nuk kam bërë them, pra, me shenja. Po të kishte... Unë nuk bëj me shenja. Jo. Duhet të bëj me shenja. Për mua. Po duhet të ketë besim të ty. Edhe njëherë. Mua po më bëri një shenjë njëri, unë nuk e dua gjë fare. Pra, për këtu është problemi tani dhe... Edhe njëherë. Unë asnjëherë nuk kam fituar me shenja. Këtu nuk flasim për të fituar. Ndaj dhe ke humbur në përgjithësi, se s'ke patur shenjën. Edhe njëherë. E do një shenjë. Nëse është kjo e vërtet, jam i lumtur që jam ky që jam. Edhe njëherë. Nëse dikush do të zgjidhet aty me shenja, siç u zgjodh ky me shenja, ne do të jemi pas 4 vjetësh po prap këtu ku jemi. Me shenjë. Me shenja. O me mua, o me ty, apo me këdo qoftë. Nuk është kjo lufta që duhet të bëj Partia Demokratike, nuk është kjo rruga që duhet të hapur vendit për të mundur Edi Ramën në zgjedhjet e ardhshme. Me zotin Arben Imami, një nga themeluesit e Partisë Demokratike, isha në pjesën e dytë dhe bashkë me Shurin, si t'i falenderoj shumë për prezencën e tyre dhe për bisedën që ne bëmë. Në pjesën e parë isha me Blendi Fevziun, ky ishte emisioni ynë për mbrëmjen e sotme, ju falenderoj që na ndoqët, natën e mirë.